Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe reshje shio. Ndërkohë në zonat më malore të vendit parashikohet të ketë reshje dobore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -4°C, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 12°C. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 9 m/s, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijon: Shkodër 6 deri 12°C, Kukës -4 deri -1°C, Peshkopi 0 deri 6°C, Tiran 5 deri 11°C, Durrës 9 deri 11°C, Kavaj 9 deri 12°C, Elbasan 5 deri 11°C, Berat 5 deri 10°C, Korç -2 deri 3°C, Vlorë 9 deri 11°C, Gjirokastër 3 deri 8°C, Sarandë 5 deri 11°C.